Të nderuar qytetarë dhe qytetarë, të gjithë ju jeni dëshmitar e po përballeni në mënyrë të përditshme me pandeminë. Në mënyrë të natyrshme të gjithë presin përgjigje nga qeveria, që ka detyrën të mbështeset ndihmoj qytetarët në këtë moment tepër të vështirë. Qytetarët nuk kanë nevojë për fjalë boshe, siç ato që dëgjuan dhe pak minuta më parë, dhe njësisht nuk ka nevoj më për masa shtrënguese apo kufizime qartësisht politike dhe elektorale. Janë masa shtrënguese politike dhe elektorale, pasi efekti tyre ka qenë pothuajse zero. Shqipëria është një vend ku shifrat e pandemisë kanë njohur vetëm rritje dhe nuk kanë pasur kurrë ashtu sikur se gjithë vendet e tjera, të cilët kanë marrë masa të zgjuara, shkencore, të koordinuara, pra jo vetëm mbyllje, por të gjithë masat e tjera, bazuar në trinomin, testim, gjurmim, trajtim, dhe masat e tjera suplementare shumë të rëndësishme, të cilët u ka dhënë efekt. E kundërta ka ndodhur në Shqipëri, sepse Shqipëria, për shkak të qeverisjes, dhe për shkak të një kryeministri të paaftë, të pashpirt, ka aplikuar vetëm shtrëngime pas një kuptim, pas një vlerë, të cilët faktet flasin vetë. Shqipëria shënoi, ndërkohë që qeveria, pra, raporton që situata është në kontroll, një shprehje e çmendur që po dëmton shqiptarët në mënyrë katastrofike, shënon në 7 ditë të fundit mesatarën javore më të lartë të vdekjeve, 16.5 vdekje në ditë, sipas vdekjeve të deklaruara nga qeveria. Ku dihet më së miri që edhe këtu ka një problem shumë të madh serioz midis raportimit tyre. Vetëm dje ka pasur 19 vdekje dhe 1 mbi 1000 të infektuar të ri të deklaruar. Të infektuarit e vërtet janë shumë më tepër. Shqiptarët nuk presin të dëgjojnë pallavra të orës 8, të orës 6, të orës 9, të orës 11, të orës 12 e të tjera sepse kanë dëgjuar e kanë provuar. Shqiptarët presin ndihmë ekonomike të drejtë për drejtë, për rimbursimin e barnave dhe shërbimeve shëndetësore të mira shqiptarve që trajtohen në banesat e tyre dhe janë të infektuar me Covid. Janë me mira shqiptarë, të cilët harxojnë qindra mira deri miliona lek për trajtimin bazal për Covid. E për fat keq, ka dhe qindra e qindra shqiptarë në mënyrë të përditshme që nuk e marrin dot as këtë mjekim bazik, sepse mundësitë ekonomike të tyre janë krejtësisht pamundur, janë absolute, janë në një varfëri që nuk u lejon mundësin as edhe të kurohen. Pra të kenë mundësi të jetojnë. Këta njerëz të varfër janë destinuar të presin dhe të jenë në mëshirën e smundjes, pa i bërë dot asgjë asaj, pasi nuk kanë të zgjidhur mbijetesë në ushqimin e përditshëm e jo më barnat. Janë të qarta e të ditura çmimet e barnave, të cilat përdoren nga pacientët në banesë, e të cilët shkojnë mira, qindra, mira lek në dit, përveç shërbime mjekësore suplementare, si shërbimi infermieror, oksigenoterapia që përdoret në familje, e për këtë shqiptarë duan ndim, as një lek i vetëm për këtë çështje. Mbi 120 milion euro, kanë dalin nga xhepat e shqiptarëve, për dit për të përballuar këtë problem shumë të rëndë shëndetësor, i cili është një herë një tragjedi ekonomike. Ndërkohë që as 100 mijë euro nuk janë shpenzuar nga shteti për të rimbursuar receta për të smurë në banesë. Pra as të një mitën e problemit shteti nuk vjen përsipër. As një ndihmë ekonomike për qindra e mijë biznese, të cilët duke u mbyllur, duke reduktuar aktiviteti i tyre totalisht, kanë bërë që të ketë papunësi të shtuar dhe të gjithë këta mijëra shqiptarë pa punë sigurisht nuk mund të përballojnë dot as pandemin. Pra koha sot është që qeveria të heqë dorë nga këto milionat që u jep koncesioneve, që paguan për incinerator, që paguan për zyra, po të paguaj për shqiptarët që vuajnë e po humbasin jetën, e po u dëmtohet shëndeti, pasi komplikacionet pas Covid janë një tjetër problem i madh për shkak kurimit të pamjaftueshëm e jo të plot. Kjo situatë po shndrohet në mënyrë të përditshme në një tragjedi shëndetësore dhe shoqërore, pasi edhe ata shqiptar fatlum që e ka përcejmë pandemin
kanë frikë të shikojnë të nesëmën e tyre për shkak të borxheve ku kanë hyrë, e ku pamundësia për t'i larë ato është thuajse absolute. Solidariteti shqiptarëve e bëri mrekullinë. 120 milion euro dolën nga xhepat e tyre. Shqiptarët nuk mbajnë më. Shqiptarët nuk mund të shikojnë. Grupet falimentuara, pseudo-specialistësh, zëdhënës të qeverisë, të cilët flasin e këpuzin broçkulla me kufizime orarësh, pas një vlerë që kanë treguar që janë një dështimi plot. Presin dalë kryeministri tyre, ky lafazan profesionist, që bën poza për para një kutije vaksinash, dhe që ndan shqiptarët në ata që mund ta bëjnë, ata që s'duhet ta bëjnë, jashtë çdo lloj kriteri shkencor. Shqiptarët nuk kanë nevojë për këtë. Shqiptarët kanë nevojë për një trajtim profesional, për ato trajtim të bazuar, të masa efikase, të cilat opozita i ka propozuar i propozon. Edhe nuk do të lodhet duke i propozuar, për të mirën e shqiptarëve, sepse kemi pasur një plan shumë të qartë, shëndetësor dhe social, i cili përballonte pandeminë në dy drejtimet, dhe atë shëndetësor, dhe atë shoqëror dhe ekonomik. Dhe vazhdojmë ta kemi dhe jemi konsekuent, sepse koha na dha drejt që kishim shumë të drejtë në atë plan që dhe tragjedia po konsumohet në sy të gjithëve. Vetëm për interesat politike dhe elektorale të Edi Ramës, shqiptarët sot janë në mjerim, në një fatkeqësi shëndetësore dhe një fatkeqësi ekonomike. Opozita do vazhdojë ta bëjë detyrën e saj pa u lodhur, duke treguar cila është rruga e drejtë, se ku duhet të jetë trajtimi i pandemisë, qoftë pikpamje mjekësore dhe pikpamje sociale dhe ekonomike. Dhe një herazi, të gjithë shqiptarët e kanë qartë që njeriu që i la vetëm në një nga hallet më të mëdha, në ato hallet që bien një herë në 100 vjet, ishte Edi Rama. Pra i la vetëm shqiptarët, i la vetëm në ditën e tyre më të vështirë. Ne jemi këtu ta bëjmë detyrën tonë. Nuk do të lodhemi, por besoj që përgjigjen përfundimtare këtyre njerëzve që mendojnë vetëm për xhepat e tyre, që mendojnë për oligarkët e tyre, që mendojnë për klientët e tyre, kjo përgjigje do të merret në 25 prill. Megjithatë, presioni ynë do të jetë i përditshëm për të shërbyer me sa të mundemi shpëtimit të jetëve të shqiptarëve dhe njëkohësisht reduktimit sa të jetë mundur nëpërmjet këtij presioni politik dhe atyre plagëve ekonomike shumë të thella që po krijohen në mënyrë të përditshme. Ju faleminderit gjithëve.